Partiti kanë gati emrat e zëvendës ministrave. Subjektet politike shqiptare janë përcaktuar për kuadrot, ndërsa në bashkimin demokratik për integrim. Ako ma mbeten dilema për emrin e zëvendës ministrit në Ministrin e Punve të Brendshme dhe atë të drejtsis. Burime brenda bashkimit e demokratik për integrim bëjnë të ditur se integristët janë përcaktuar që zëvendësi në polici ti degës e qairit për ku përflitet emri i Nazim Bushit, derisa figure e ti hasë në pengesa kjo pozit mund t'i besohet Agim Nuhiut, i cili paraprakisht është parapar për në drejtësi, ndërsa në vendin e ti të vit driton kuqi. Për zë në mbrojtje mësohet të jetë propozuar bashkim Hasani, në shëndetësi Shkelqim Betiri, ndërsa në transport dhe lidhje ishe deputeti Rejail Ismaili. Lëvizja besa si pjese e tjeveris në kuadrë të koalicionit mundemi do të ketë dy zëvendës ministra, edhe atë Arafat Shabani në Arsim dhe Shkenc, ndërsa Sedat Culejmani në Kulturë. Emrat e tyre janë konfirmuar zyrtarisht nga partia e Bilal Kasamit. Partia demokratike shqiptare do të ketë një post të zëvendës ministri në Ministrinë e Jashtme, për ku jo zyrtarisht kanë paraparë Fatmire Isakun. Emri i saj asë nuk është konfirmuar dhe asë nuk është përgënjështruar nga partia e mendu thacit. Nga Lidhja Social-Demokrate e Makedonisë thonë sa akoma janë duke zhvilluar negociatat të brendshme me partnerët e koalicionit, për ndarjen e pozitave të shalonit të dytë në tetë ministri. Edhe javën e kaluar, Krye Ministri Zoran Zaev paralajmroj emrat e zyrtarëve të zëvendësve në fund të kësa jave. Socialdemokratët nuk konfirmojnë kur emrat do t'i propozohen kuvendit për votim.